Nuk keni pa gjë akoma. Kjo ishte e batuta me të cilën Sajmir Tahiri zgjodhi të përgjigje interesit të medjave, pas akuzave të prokurorisë për përfshirje në trafik ndërkombëtar droge dhe kërkesës për arrestimin e tij. Në shtëpinë e ish-ministrit ka pasur hyrje dalje. Ndërkohë në selinë e kryesisë së kuvendit dhe kryeministrisë, lëvizjet kanë qenë të shpeshta. Kreu i kuvendit Gramoz Ruçi dhe kryeministri Edi Rama janë parë të hyjnë në zyrat e tyre. Ndërkohë në selinë e qeverisë mbritje dhe ministri brendshëm Fatmir Xhafa u qëndroi për pak minuta në takim me Edi Ramën. Rreth kërkesës së prokurorisë për heqjen e mandatit të Tahirit, që do t'i hap rrugë arrestimit, ka thënë fjalën e tij edhe kryeministri Edi Rama. Vetëm pak çaste pas reagimit të ish-ministrit të brendshëm, duke folur në emër të përveçëm, Rama tha se uron që Sajmir Tahiri të provojë se nuk ka lidhje me këtë histori kriminalësh. Kur them dua një vend me drejtësi, kuptoj vetëm drejtësi. Kur them dua të vërtetën nga drejtësia, se bëj si ata që veç janë tallur dhe tallen me drejtësinë për 27 vitesh rresht. E besoj këtë fjalë me gjithmend dhe luftoj për kuptimin e plotë të kësaj fjale me gjithë zemër. Drejtësi për të gjithë dhe drejtësi mbi çdo. Uroj që Sajmiri të provojë deri në fund, që s'ka lidhje me këtë histori kriminalësh, por këtë dua ta mësoj nga drita e së vërtetës, dhe këtë dritë se kam as unë, as qeveria, as partia, e ka vetëm drejtësia që duhet të na ndriçojë këtë udhkryq mes llafeve dhe provave deri në fund. Në herët gjatë ditës popër mes një statusi në Facebook, kryeministri sulmoi opozitën, duke theksuar se fronti i qadrës nuk do të ndalë qeverinë në luftën kundër krimit dhe narkotrafikut.